Zonja, a ju si e keni pa lirimin e të akuzuarve në rastin pronto? Jam kritikuar shumë për mendimin tim sa i përket këtij rasti, për faktin se unë kam kundërshtuar këtë vendim gjyqësor. Mendoj që është goditje për shtetin e së drejtës, madje amnistim për gjithë ata që kanë abuzuar me përgjegjësitë e tyre. Si me thënë, kam pasur vërejtje në reagimin tim, sidomos nga organizatat e shoqërisë civile, sepse kanë cilësuar që është ndikim në drejtësi. Unë besoj që se cili qytetar ka të drejtë që ti komentoj vendime gjyqësore. Ndërhyrja në drejtësi është kur e thret gjyqtarin në telefon edhe thu me vendosë qështu ose ashtu që shkanë bërë në vazhdimësi. Kur i jap rekomandë. Pikrisht. Edhe është goditje e madhe për sistemin e drejtësisë, për vetë sistemin e drejtësisë, për shtetin e së drejtës. Aty ka pas dilema që prokuroria nuk e ka adresuar rastin si duhet. Nuk ka pas prova që kanë vërtetuar fajësinë. Që kanë vërtetuar fajësinë, kanë thënë që nuk kanë propozuar dëshmitar, por ne i kemi dëgjuar gjithsesi, kanë deleguar njerëzit. Puna që është dashur ta bëj prokuroria dhe që nuk arrita me kuptuar e ka bërë, është që në qoftë se një person që përmendet në telefon, ai ka marrë pozicionin për cilin është përmendur. Por unë si jam prokurore dhe nuk po hy më tutje, por po them që është dështim i madh institucioneve dhe është amnistim për abuzusit dhe keqpërdorësit. Dhe nuk mund të rihapet? Një çështje gjykuar nuk mund të rihapet, është parim vetëm në qoftë se ka rrethana të reja.